Nuk e di, s'm kujtohet. Gjithsesi, janë gjatë rrugës, unë s'po them që s'kan bë gabime, për shembull, edhe Kurti, edhe Roma. Por, me sa po shifet, edhe me sa po sot, nuk është se ka një problem të madh mes Kurtit edhe Romës. Këto probleme shkaktuhen kryesisht prej shoshkave spekulative që të medjave. Shumicën e rasteve. Pastaj, natyrisht që në kohën kur jetojmë ne, në kohën e rrjeteve sociale, gjithkush e jep, është gjumë ka një gurë. Mirë po, në anën tjetër, unë vetë shumë shpesh irritohem nga deklaratat e Romës. Okay. Nëse e keni po për shkakun konferencën për shtyp në njërin nga qytetet e Ukrainës, nuk e di në cilin ishte, me presidentin e Ukrainës dhe me... Kiev, kanë qenë Kiev. Roma, për thua. Jo, nuk ishin Kiev, më duk që për me një qytet, s'ka rëndësi në Ukrainë. Okay. Në Ukrainë. Ti mundesh me po që Abazovic flet për tragedin e Balkanit të fund shekullit kaluar, Roma se zëngoj farate. E shfrytëzon një rast tjetër për me thonë, mos i bëni presion Vučićit, sepse... Për që dhe tha njëshin Kosovën. Së... Jo, nuk tha. Qështë nuk tha. Nuk e ka një tha për Ukrajinën e pa fjallën, jo për Serbinë. Jo për Serbinë. Ukrajinës dhe? I tha, pra, se për anë shkëllon në gjithë dhe gjithë. Një gjatë tjetër, që e kemi diskutu edhe emisionin e kaluar, s'po du me për sërit, po sot, për shambull, e tha edhe një tjetër gjatë që është skandalioze për mendimin tem. A i tha, nuk, ka që ka na duhet një, ne duhet kemi kujdes, sepse s'ka që ka na duhet një, ose diçka e tjetë, po parafrazoj, një Vučić i radikalizuar. E diçka në nënkupton kjo. Kjo nënkupton që Vučić i është okej, po na pe bëjmë nervoz diqysh. Na pe shtina ato me u radikalizu. Se Vučić i nuk ka histori radikale prej që ka ditë për vete. A kupton, kjo është shumë problematike. Një kryeministër i vendit me thonë në konferencë për shtëpë, këtë, për mendimin tëm, ka me sjellë mbas vetës sigurisht reagime. Natyrisht që ka me sjellë mbas vetës. Se ne nuk jemi të harru që në qëtë Kosovë janë 20.000 femra të 20.000 gratë të dhunuar. Do. Janë rreth 3.000 fshatra të djegura. Janë përmi 100 tashti, kur fletë për këto shifra, ma mirë është mos me i përmen heqë, se sa me i përmen njërë të jo të sakt, por me sa unë e di, përmi 1.200 fëmi janë të vrarë. Edhe me uquni kryeministër i shtetit që ti prekë, mas shumë ti përkrahje, e me thonë, këtu janë rëmuja, e hajde t'i harrojmë, okay. Për mendimin tem është okay. Ju ferë. Se do t'i disu edhe prapë po du me rritheksu që nuk është në dignitetin e një kryeministri, në këtë situatë që fare gjindet Kosova, kur Serbia mohon shtetësinë e Kosovës. Edhe, e dinti që ke një paradoks shumë i madhë. Zelenski, folke në konferencë për shtë, folke për mënyrën si funksionon media ruse. Eksaktësisht si funksionon media në Serbisat. Mohojnë ekzistencën e shtetit të Ukrajinës, mohojnë krimet e Rusis në Ukrajin, do me thonë, mu më duke që Zelenski po fletë për Serbinë dhe Kosovën okay. Në këtë konferencë për shtëpë. Ndërko që kryeministri shqiptar nuk fletë në asë një moment për krimet Serbe në Kosovë, edhe për kundra ze, thotë, hajde t'i harrojmë të rëmuja, një, edhe thotë, hajtë mos t'a bëjmë nërvaz Vučićin, sepse nuk na vyni Vučići radikalizum, a thu që nuk e dim na kush është. Në fakt, ajtë duke që nuk e din kush është Vučić. Është bëgja, okay. Është